السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Me bekimin e Zotit të Madhrishëm, tashmë në shumë vende të botës është themeluar Xhamia Ahmedia, pra fakulteti i xhamatit, në të cilat misionarët pasi përfundojnë studimet e tyre vinë në fush veprimi dhe vijojnë të vinë. Më përpara vetëm në Rabwa dhe Kadian kemi pasur xhamia, nga të cilat misionarët duke marrë gradën e shahidit dilnin edhe shërbenin. Ditët e fundit ka pasur një ceremoni të përbashkët të xhamia të Anglisë edhe të Kanadas. Këta ndoshta pas këtij diplomimi dhe tashmë që quhen misionar, janë ata të cilët kanë lindur në shoqërinë perëndimore dhe janë shkolluar në këtë shoqëri dhe më pas veten e kanë paraqitur të dedikuar për të regjistruar në xhamia dhe e kanë përfunduar me sukses. Shumica prej tyre, madje të gjithë, janë ata që janë nga skema e Vakfenau. Duke jetuar në shoqërinë perëndimore, në vendet perëndimore ku materializmi dhe shkëlqimi i kësaj bote është në kulm, të dedikosh veten për të bërë ushtar i fesë së Allahut, padyshim është një fatbartësi dhe është një provë që ata e përmbushën premtimin e tyre për t'i dhënë përparësi besimit mbi botën. Megjithatë, duhet të mbani mend që tashmë kjo është vetëm mëshira dhe bekimi i Zotit dhe pa këtë nuk mund të realizohet kjo detyrë. Për këtë arsye, edhe këta që janë tani në vendet perëndimore, pra në xhamiat e vendeve perëndimore ose edhe në xhamiat e tjera të përgjithshme, nga e përgjithshmja e kam fjalën nga në xhamiat e vendeve të tjera, të gjithë këta misionar duhet ta kultivojnë për ulësi në veten e tyre dhe
të shërbejnë vetëm për hir të Allahut. Dhe ta kujtojnë këtë si bekim të Zotit të Madhrishëm dhe duke u përkulur përpara Atij ta kërkojnë bekimin e Tij gjatë gjithë kohës. Po ashtu unë edhe në ceremoninë e diplomimit të xhamiave u kam thënë që xhamatit i duhen misionarët dhe mubellighin, dhe kjo nevojë po shtohet dita ditës, madje është shtuar shumë. Dhe për këtë arsye nga vakfeno, nga skema vakfeno, sa më shumë djem duhet të vinë në Xhamia Ahmadiyya, pra në fakultetin e xhamatit. Prindërit duhet të edukojnë fëmijët e tyre vakfeno në atë mënyrë që ata vetë nga dëshira e tyre të paraqesin veten e tyre për Xhamia Ahmadiyya, për të regjistruar në Xhamia Ahmadiyya. Në këtë kohë, përveç xhamiave në Rabwa dhe në Kadian, me bekimin e Zotit ne kemi xhamia edhe në Angli, edhe në Gjermani, në të cilat djem që jetojnë në Evropë mund të regjistrohen dhe mund të shkollohen. Po ashtu në xhamia jonë në Kanada tashmë është e akredituar edhe nga shteti kanadez, dhe atje alhamdulillah po vinë studentë edhe nga vendet e tjera. Kemi një xhamia tjetër në Gan, në Afrikë, dhe si vjet për herë të parë do të dalë brezi i parë duke përfunduar vitin e Shahidit. Kemi një xhamia edhe në Bangladesh, kemi një xhamia edhe në Indonezi, edhe aty ajo xhamia pra është rritur deri në Shahid. Kështu që fëmijët vakfeno, djemt vakfeno, duhet të përpiqen të regjistrohen në Xhamia Ahmadiyya. Siç u thash, që për këtë prindërit duhet t'i edukojnë ata. Në xhamia, gjithë hapësiran që kemi në xhamia tona duhet shfrytzuar, të paktën ajo hapësirë. Vetëm atëherë ne mund ta përmbushim nevojën e misionarëve që kemi aktualisht. Sot unë dua të drejtohem misionarëve të rinj që dalin në fusha veprimi, dhe dua të përmend disa pyetje të tyre, të cilat ata më bëjnë her pas here edhe në takimet me mua. Këta misionar, unë këtyre misionarëve u tregoj pra gjatë takimeve kur ata më bëjnë një pyetje. Këtu dua t'i përmend këto gjëra në mënyrë që edhe përgjegjësit e xhamatit të kuptojnë se cila duhet jetë sjellja e tyre bashkëpunuese me misionarët dhe si duhet të punojnë me misionarët. Domethënë, sidomos presidentët dhe amirët, pra sadër dhe amirët, çfarë bashkëpunim të ngushtë duhet të kenë misionarët. Po ashtu edhe përgjegjësit e tjerë. Dhe vetëm për shkak të keqkuptimeve nganjëherë lindin rezerva mes njëri tjetrit dhe nuk bashkëpunojnë me njëri tjetrin siç duhet, ose të paktën lind një ndjenjë tërheqjeje. Misionarët pyesin që presidentët e xhamateve sa shumë mund të ndërhyjnë në punët tona, cilët janë kufit tanë dhe cilët janë të tyre. Disa herë një misionar mendon një gjë të caktuar të mbar për edukimin e xhamatit, edhe përpiqet që ta sjell në jetë atë gjë, dhe presidenti i xhamatit thotë se jo, unë nuk e mendoj ashtu. Ose ndonjë president për shkak të natyrës së tyre ose për shkak të qëndrimit të gjatë si president në xhamat të caktuar mund të thotë se vetëm ajo gjë është e mirë që thonë ata, pra presidentët vetë. Dhe misionarët
sipas tyre duhet t'i binden atyre, domethënë. Dhe nganjëherë në një rast të caktuar, ndonjë president mund të qellojë edhe i tillë që mund të drejtohet misionarit në atë mënyrë që nuk duhet bërë. Dhe misionarët e rinj nga kjo shqetësohen edhe u vjen keq, ose ndihen të fyer, ose mundet që edhe t'u kthejnë në një përgjigje presidentëve të tillë. Atëherë, së pari duhet ta kujtojnë misionarët që ata çfarëdo detyre e marrin nga sistemi i xhamatit duhet të binden ndaj saj. Dhe duhet ta paraqesin shembullin e tyre të bindjes. Dhe të heshtin nëse krijohen rrethana të tilla, në mënyrë që antarët e xhamatit të mos marrin ndonjë ndikim negativ dhe të mos krijohet asnjë shqetësim në xhamat nëse ndodhi ndonjë padrejtësi, atëherë le t'i drejtohen amirit kombëtar ose presidentit kombëtar ose t'i shkruajnë qendrës ose mund të më shkruajnë edhe mua. Po ashtu, edhe presidentët dhe amirët, edhe këtyre dua t'u them, pra se presidentëve dhe amirëve që duhet t'i respektojnë misionarët, edhe është detyra e tyre të vendosin respektin ndaj tyre. Dhe në çdo xhamat, më së shumë ai që duhet të respektojë misionarët më së shumti, dhe ai që duhet të punojë me bashkëpunim me misionarët dhe duhet të këshillohet nga misionarët është pikërisht presidenti i xhamatit dhe amiri i xhamatit. Dhe po ashtu, edhe përgjegjësit e tjerë në rrethet e tyre duhet të bashkëpunojnë me misionarët. Nga ana tjetër, edhe misionari duhet të ketë përulësi të plot dhe me takva të plot të bashkëpunojë me presidentin ose amirin e xhamatit. Qëllimi ynë është i përbashkët dhe i vetëm që antarët e xhamatit të edukohen dhe të vendoset respekti ndaj sistemit të xhamatit, të krijohet lidhje me kalifatin dhe në këtë mënyrë të vendoset njëshmëria e Zotit të Madhërisëm dhe të përhapet mësimi i Islamit të vërtet në mbar botën. Në këtë çështje, cila është pyetja për kufijt dhe për të drejtat? Duhet të bashkëpunoni si një, duke qenë si një pra. Dhe në lidhje me këtë, duhet ta keni parasysh udhëzimin kryesor të Zotit të Madhërisëm që ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Domethënë, bashkëpunoni me njëri tjetrin në punë të mirësisë dhe të takvas. Çdo kush di që shërbimi në xhamat në çfarëdo mënyre qoftë është një mirësi kaq e madhe sa që nuk ka ndonjë mirësi tjetër më e madhe se sa kjo. Dhe për ta realizuar këtë mirësi, këtë shërbim, ka nevojë për takva. Shërbimin e xhamatit mund ta kryeni vetëm përmes takvas. Dhe vetëm takvaja është ajo që ju jep mundësinë për të bërë shërbimin e pranuar. Kjo detyrë mund të kryhet vetëm me frikë ndaj Allahut dhe duke kërkuar pëlqimin e Tij. Andaj, edhe misionarët, edhe përgjegjësit pra, edhe për misionarët, edhe për përgjegjësit, kufit janë pikërisht këto që ata të ndjekin rrugët e takvas dhe rrugët e mirësisë në mënyrë që jo vetëm që të krijohen hapësira për të, jo vetëm që të krijohet dashuria dhe vëllazëria me njëri tjetrin, po ashtu edhe xhamati të ngrihet në dije dhe në spiritualitet. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam tha në një vend që kuptimi i bashkëpunimit për mirësinë dhe takvan është
që ti ngreni barë të dobëtve, të bashkohuni me të edhe në dobësitë e tyre të besimit dhe të veprave dhe të edhe financiare. Madje ti kuroni edhe dobësitë fizike. Kjo gjë mund të realizohet atëherë kur antarët e xhamatit, kur përgjegjësit e xhamatit, por edhe misionarët të kenë dhimbje ndaj antarëve të xhamatit dhe të punojnë për t'i larguar vështirësitë. Të merrni pjesë në dobësitë e tyre të veprave dhe të besimit nuk do të thotë që ju të bëheni si ata, por do të thotë që presidentët e xhamatit dhe përgjegjësit e tjerë të punojnë për të realizuar këtë gjë. Dhe po ashtu edhe misionarët të veprojnë si përfaqësues të kalifit të kohës. Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam gjithashtu sqaroi që asnjë xhamat nuk mund të jetë xhamat kur derisa ai nuk jep mbështetje të dobëtve, pjesëtarëve të dobët të tij. Prandaj për të ndërtuar sistemin e xhamatit është e nevojshme që të hartoni programe për përparimin shpirtëror dhe të dijes dhe fizik të antarëve. Mesiu ibn Islam thotë që i madhi duhet i shërbejë të voglit, të keni butësi në sjelljet tuaja. Kështu që përgjegjësit, qofshin presidentet apo amirët, por edhe të tjerë, duhet të kenë butësi ndaj të tjerëve. Edhe kjo butësi duhet të ekzistojë edhe mes presidentëve dhe mes misionarëve. Këta të dy duhet të bashkëpunojnë me mirësi dhe takva me njëri tjetrin, edhe përmes kësaj rruge të vendosin shembuj përpara antarëve të xhamatit. Dhe këta shembuj do të jenë shumë të nevojshme për ngritjen e dijes dhe spiritualitetit të tyre. Nga njëherë vihet re që aty ku ka qoftë një plasaritje e vogël mes lidhjes presidentit dhe të misionarit, ose qoftë një dyshim i vogël, aty futet djalli dhe tenton të heq rrënjët e mirësi dhe takvas nga xhamati. Disa njerëz bëhen dashamirës të misionarit dhe i thonë që presidenti nuk është sjell me ty siç duhet. Edhe disa njerëz bëhen dashamirës të presidentit duke thënë që misionari nuk duhet ta bënte këtë gjë. Pra, në këtë mënyrë, ata të cilët duhet të edukoheshin nga presidenti i xhamatit dhe nga misionari, disa prej tyre dalin dhe tentojnë të thellojnë hendekun mes atyre dyve, edhe rrjedhimisht krijohet shqetësim mes antarëve të xhamatit. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë, shikoni, ai xhamat nuk është xhamat i cili hahet me njëri tjetrin. E kur 4 veta ulen shajnë për një vëllain e tyre të pestë të varfër. Duhet bashkimi. Xhamati do të thotë atëherë kur krijohet forca, kur krijohet njëshmëria, kur vendoset dashuria dhe kur përhapet bekimi. Përmes asaj njëshmërie, Mesiu ibn Islam thotë, del njëshmëria dhe forca. Thotë Mesiu ibn Islam që forcat morale t'i zgjeroni kaq shumë saqë edhe forcat morale zgjerohen atëherë kur këto forca do t'i mbushni me dhemshuri, dashuri, falje dhe mëshirë. Të gjitha zakonet tuaja duhet të jenë të mbizotruara nga falja, mëshira dhe mbulimi i gabimeve. Pra, Hazuri thot, pra
përgjegjësit dhe misionarët, të gjitha zakonet që kanë ata në sjelljen e tyre, ato zakone duhet të jenë të mbuluara nga mbulimi i gabimeve, nga mëshira. Pra, duhet të mbuloni gabimin njëri tjetrit dhe jo ta zbuloni atë. Mesiu premtuar Islam vijon që për gjëra të vogla nuk duhet të bëni shtrëngime kaq të forta që thyen zemrat dhe që shkaktojnë pikëllim tek të tjerët. Duke për t'ju referuar këtij citati të Mesihut premtuar Islam, nuk do të thotë që nauzubillah përgjegjësit e xhamatit ose presidentet amirët edhe kanë në përgjithësi grindje me misionarët. Jo, në asnjë mënyrë nuk është kështu. Në dijenin time vjen qoftë 1 apo 2 ngjarje të tilla në vit. Por unë ju kam treguar këto gjëra hapur në mënyrë që presidenti dhe presidentët dhe amirët, po ashtu edhe misionarët të dinë që puna e tyre është shumë e madhe. Dhe për një qëllim, ata kanë përpara një qëllim shumë të rëndësishëm. Dhe në qoftë se larg qoftë ndonjëherë krijohet kundërshtim mes njëri tjetrit, atëherë duhet ta zgjidhin sa më parë, sepse nganjëherë vihet re që kundërshtimi i tyre që kanë mes njëri tjetrit nuk mbeten vetëm te ta, por i përfshin edhe antarët e xhamatit. Dhe djalli, siç u thash më përpara, përfiton nga kjo situatë. Për këtë arsye, gjithmonë këta të dy, pra presidentët ose amirët edhe misionarët, duhet ta kenë këtë mision përpara, që ata kanë përgjegjësi për të ngritur xhamatin në dije, në spiritualitet dhe në organizim. Edhe për këtë ata duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thotë që rezultati i vërtet i mirë vetëm atëherë arrihet vetëm atëherë kur bashkëpunohet. Ai thotë që puna që mund të bëhet nga të dyja duart nuk mund të bëhet nga një dorë. Dhe një rrugë që kalohet nga 2 këmbë, atë nuk mund ta kalojë vetëm një këmbë. Në të njëjtën mënyrë, Mesiu premtuar Islam vijon që të gjitha sukseset shoqërore dhe të ahiretit janë të bazuara mbi bashkëpunimin ton. A mundet vallë që njeriu vetëm ta përfundojë detyrën e besimit në këtë botë? Kurse si. Çfarë do pune qoftë e kësaj bote, qoftë e besimit, ajo nuk mund të kryhet me sukses pa bashkëpunim. Ai gjithashtu pra Mesiu premtuar Islam thotë, sidomos ajo punë e cila ka një qëllim të jashtëzakonshëm, patjetër kërkon bashkëpunimin e njëri tjetrit. Prandaj, as presidentët dhe amirët nuk duhet të mbajnë të gjitha kontrollet në duart e tyre, edhe as misionarët nuk duhet ta kujtojnë mendimin e tyre si të vërtet, si të vetmin. Madje ata të dy duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Nga që në përgjegjësinë e misionarit është edukimi i antarëve të xhamatit, dhe siç u thash që ai ka edhe dijen e fesë më shumë se sa të tjerët në përgjithësi, pra, edhe madje duhet ta ketë, dhe ai për këtë duhet të studiojë më shumë që ta zgjerojë dijen e tij e spiritualitetin e tij, edhe për këtë arsye niveli i tij i takvas duhet të jetë më i lartë se sa njerëzit e thjesht. Kur misionarët do ta kuptojnë këtë gjë edhe do të veprojnë sipas kësaj, atëherë përgjegjësit dhe antarët e thjeshtë të xhamatit vetvetiu do të kenë një respekt
të veçantë ndaj misionarëve. Presidentët e xhamatit dhe amirët e xhamateve pra duhet të dinë që ata kanë në përgjithësi organizimin e xhamatit dhe në mbashtimi i xhamatit, pra në këtë pikë ata janë përfaqësues të kalifit dhe po ashtu në përparimin e xhamatit në aspektin shpirtëror dhe në aspektin e dijes, misionarët janë përfaqësues të kalifit të kohës. Për këtë arsye, që të dy, edhe pra amirët dhe presidentët dhe edhe misionarët duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe të bëjnë një strategji, një skemë të punës dhe në bazë të asaj skeme të realizojnë veprat e tyre. Vetëm atëherë ata mund ta forcojnë xhamatin, edhe vetëm atëherë do të ngrihet niveli i tyre shpirtëror dhe i dijes. Ju kam thënë edhe më përpara që edhe përsëris edhe një herë që presidentët, amirët dhe të gjithë anëtarët e xhamatit duhet të e marrëdhënie kanë për detyrë që të vendosin respektin e misionarëve edhe të gjithë të dedikuarve në zemrat e tyre, por edhe në zemrat e anëtarëve të tjerë të xhamatit. Është detyra e tyre që të që të përpiqen të krijojnë respektin ndaj tyre tek xhamati, pra ndaj misionarëve. Në mënyrë që sa më shumë njerëz nga anëtarët e xhamatit të paraqesin veten për të bërë misionar. Padyshim që të bëhet misionar dhe dedikimi i një njeriu pra që të bëhet misionar është për hir të Zotit, por kjo ndjenjë vjen kjo ndjenjë vjen shkallë dhe misionar të rinj që sapo kanë mbaruar studimet e tyre dhe kanë ardhur në fushë veprimi, kanë nevojë për një motivacion, kanë nevojë për një shtys. Kjo është natyra e njeriut që nuk mund të mohohet. Kur ky dedikim i tyre do të fitojë një ndjenjë edhe do të realizohet në bazë të ndjenjes, edhe atëherë kur do të realizojnë çdo punë për hir të Zotit, atëherë ata do të fitojnë edhe zhvillimin shpirtëror shkallazi. Në një kohë të tillë, një i dedikuar më nuk shikon tek njerëzit e kësaj bote, por shikon vetëm tek Zoti i Madhërisëm. Ky është shpirti i dedikimit. Për këtë arsye, presidentët, amirët dhe përgjegjësit e tjerë duhet të kenë sjellje jashtëzakonisht për ulësie ndaj misionarëve dhe bashkëpunuese ndaj tyre, dhe këtë duhet ta shtojnë akoma më shumë, në mënyrë që lehtësisht të gjejmë misionar të tjerë në të ardhmen. Siç u thash, ne kemi nevojë të madhe për misionarët dhe të rinjt sa më shumë duhet të kenë prirje për të dedikuar edhe për të bërë misionar. Pra nga Vakfeno, të rinjt Vakfeno dhe misionarët që hynë në fushë veprimi, edhe këtyre dua të them që të tjerët daq ju a din vlerën apo nuk ju a din. Ndonjë president apo përgjegjës apo antari i xhamatit daq ju respekton apo nuk ju respekton. Ju duhet të keni të lidhur betimin me Zotin e Madhërisëm për sakrificën, edhe këtë betim ta përmbushni me sinqeritet të plot. Shikimi juaj duhet të jetë të kjo që
prindrit tuaj së pari ju kanë dedikuar përpara se të lindnit. E tani që keni lindur dhe jeni rritur e keni rifreskuar betimin tuaj. Dhe për këtë arsye tashmë ju nuk duhet të shikoni tek bota, por tek Zoti i Madhërisëm. Dhe tek nevoja e xhamatit të Zotit të Madhërisëm. Dhe për këtë arsye ju duhet ta paraqisni veten për të shkuar në xhamia, pra në fakultetin e xhamatit, dhe pasi të bëheni misionar, në çdo çështje duhet të poruleni përpara Zotit të Madhërisëm. Dhe nuk duhet të përfillni sjelljet e njerëzve. Në fakt njeriu në përgjithësi kështu duhet të jetë, por këtu e kam fjalën që misionarët e tillë nuk duhet të shikojnë tek ankesat e njerëzve apo të përgjegjësve. Edhe këto shqetësime në vend që t'ua tregojnë njerëzve, duhet ta tregojnë Zotit të Madhërisëm. Një i dedikuar e dedikon jetën për gjithë jetën. Edhe këtë gjë ai e ka bërë përpara Zotit të Madhërisëm për hir të fesë së tij. Kurse një përgjegjës vjen edhe shërben për disa vite dhe largohet. Pra, vjen përkohësisht. Andaj, nëse ai përgjegjës nuk bëhet një antar dobiprurës për xhamatin dhe në vend që të bashkëpunojë krijon shqetësime, atëherë përgjegjësia e misionarëve është që të luten Zotit të Madhërisëm që Zoti t'i shpëtojë ata nga përgjegjësit e tillë. Zoti është njohës i së padukshmes dhe ai rregullon të gjitha çështjet. Nëse ai shikon që ai përgjegjës i caktuar është mirë të largohet nga detyra e tij, ai do ta bëjë këtë për hatrin tuaj. Dhe nëse Zoti i Madhërisëm shikon që disa dobi të tjera të atij antari e bëjnë që ai të qëndrojë në shërbim, por ai ka probleme, atëherë lutja juaj do të ndikojë që problemet e tij, anët e tij negative do të përmirësohen. Kjo është puna e Zotit. Kurse misionari vetëm duhet të bashkëpunojë dhe duhet të lutet. Gjithashtu, dua t'u them misionarëve dhe përgjegjësve edhe këtë gjë, që kur ne presim nga antarët e xhamatit që ata në shtëpitë e tyre të mos flasin kundër përgjegjësve apo misionarëve, atëherë në të njëjtën mënyrë edhe presidentët, përgjegjësit dhe misionarët gjithnjë duhet ta kenë parasysh dhe duhet ta zbatojnë këtë gjë, që në shtëpitë e tyre ata nuk duhet të flasin kundër antarëve të xhamatit. Pra ata mund të flasin, ata duhet të flasin për anët e tyre pozitive, në mënyrë që edhe pasardhësit e misionarëve dhe pasardhësit e përgjegjësve ta kuptojnë rëndësinë e sistemit të xhamatit dhe të krijojnë respekt ndaj të dedikuarve dhe përgjegjësve të xhamatit. Përgjegjësit e sidomos presidentët gjithashtu duhet ta kenë parasysh që ata duhet të shpërndarin krahët e tyre të dashurisë ndaj antarëve të xhamatit. Nuk ishte e drejta juaj për të pasur në një shërbim, edhe as nuk është. Kjo është vetëm bekim i Zotit të Madhërisëm. Për këtë arsye, me shumë përulësi çmojeni këtë bekim të Zotit të Madhërisëm. Dhe besimin që ju ka dhënë kalifi i kohës dhe ju ka ngarkuar me këtë mirëbesim mbikëqyrjen e gjithë xhamatit, përmbusheni me gjithë përgjegjësinë tuaj. Çdo antar i xhamatit, domethënë e kam fjalën presidenti dhe përgjegjësi, duhet të krijohet tek çdo antar i xhamatit që ata
ai është nën krahët e sigurta, ashtu siç pula i merr zogjt nën krahët e veta. Në të njëjtën mënyrë ashtu të veprojnë. Me çdo kënd ata duhet të sillen me buzëqeshje dhe butësi. Kariga e zyrës tuaj në vend që t'ju ngrejë në krenari, duhet t'ju ul në përullësi. Dyert e çdo përgjegjësi dhe misionari duhet jenë të hapura për çdo kënd. Ne duhet të kemi parasysh sjelljen e profetit sallallahu alaihi wasallam gjithmonë. Në një hadith thuhet që ai gjithnjë takonte njerëzit me buzëqeshje. Po ashtu, disa njerëz kanë ankesë që në një çështje e tyre, një çështje e caktuar e tyre që vjen në xhamat, zvarritet për muaj me radhë. Ndërkohë unë edhe vitin e kaluar shumë herë ju kam tërhequr vëmendje për këtë, që përpiquni ti shpejtojni çështjet dhe mos i zvarritni ato. Nëse në një çështje po zgjatet për shkak të ndonjë arsye të shëndosh, atëherë nëse nuk përfundon hetimi i nevojshëm, atëherë njerëzit që janë të ndikuar në atë çështje ose palët, nëse ka palë aty, duhet i njoftoni që vendimi do të vonohet, por duhet të njoftoni patjetër për letrat e tyre. Nëse do t'i qetësoni njerëzit në këtë mënyrë duke dhënë përgjigje dhe përgjegjësit, sidomos presidentët dhe amirët, takojnë njerëzit me buzëqeshje, atëherë njerëzit e ndikuar do të lirohen, gjysma e problemit të tyre do të largohet. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na shpjegoi edhe gjën më të vogël se si duhet të sillemi. Nëse do të zbatojmë porositë e tij, atëherë presidentët dhe amirët dhe përgjegjësit nuk do të dëgjojnë ankesat e njerëzve, sepse vetvetiu do të zgjidhen. Në lidhje me mirësjelljen ndaj të tjerëve, një herë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që mos nënçmoni edhe mirësinë më të vogël, edhe sikur ajo të jetë takimi i buzëqeshur dhe i përulur me vëllain tjetër. Allahu i madhrishëm shpërblen çdo vepër, edhe takimi me buzëqeshje shton veprat e mira të njeriut. Për këtë arsye, çdo kush në çdo mënyrë duhet ta rëndojë peshoren e veprave të mira të tij. Përgjegjësit gjithashtu duhet të kenë parasysh që asnjë përgjegjësi e xhamatit nuk vjen për t'u ngritur krenarin, por për t'u ashtuar për ulësinë. Për këtë arsye, çdo vendim dhe çdo punë duhet ta kryen me duke pasur frikë ndaj Zotit të Madhrishëm dhe me përulësinë e skajshme dhe duke i përmbushur standardet e drejtësisë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që në lidhje me përgjegjësit dhe gjykatësit, tha një fjalë të cilën nëse do ta keni parasysh, vetvetiu do të kemi standardin e drejtësisë. Një herë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë që ai i cili është i ngarkuar si mbikëqyrës nga pra Zoti ka vendosur si mbikëqyrës dhe gjykatës, nëse ai përton dhe nuk e kryen detyrën e tij siç duhet, Zoti do t'ia muhojë xhenetin. Sa e rëndë është kjo! Njeriu dridhet nga kjo fjalë.
një që beson në ahiret, ai kurse nuk do të veprojë kështu. Një herë tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam tha që tek Zoti më i dashuri ditën e gjykimit është ai që është përgjegjës i drejtë, ndërsa më i urryer do të jetë ai përgjegjës i cili është zulumqar. Për këtë arsye ne duhet të përmbushim përgjegjësitë tona deri në imtësi. Vetëm atëherë mund të përmbushen standardet e drejtësisë. Po ashtu i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha që ai që mban të mbyllura dyert për nevojtarët dhe të varfrit, edhe Zoti i Madhrishëm ja mbyll dyert e qiellit për nevojat e tij. Prandaj përgjegjësi duke u nisur nga amiri deri tek përgjegjësi më i vogël. Çdo kush e ka për detyrë që ta përmbush detyrën e tij që i takon në sistemin e xhamatit, në një sistem i cili vërtitet rreth kalifit të kohës. Me bekimin e Zotit Madhrishëm, Zoti thot, gjithnjë ti kërkoje bekim Zotit të Madhrishëm. Po ashtu edhe organizatat ndihmëse duhet t'i mbajnë mend detyrat e tyre. Në çdo nivel, në çdo aspekt, ata duhet ta zbatojnë përgjegjësi, duhet ta përmbushin përgjegjësinë e tyre. Hazrat Kalifi i dytë, kur i ndërtoi këto organizata, qëllimi i tij ishte që çdo antar i xhamatit, qoftë i vogël, qoftë i madh, edhe qoftë burr, qoftë grua, të bëhet aktiv dhe kalifi i kohës të ketë akses tek çdo njeri dhe çdo situatë, pra të jetë në dijeni për çdo situatë. Andaj çdo ahmedian duhet ta kujtojë mirësinë e Zotit të Madhrishëm, shërbimin që ka gëzuar në xhamat. Dhe për këtë ai të bashkëpunojë me njëri tjetrin. Në sistemin e xhamatit, presidentet dhe edhe organizatat ndihmëse duhet të kenë bashkëpunim me njëri tjetrin. Nëse këto dy do të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, atëherë shpejtësia e përparimit të xhamatit mund të rritet shumë fish, në mënyrë të shumë fishuar. Një gjë tjetër që çdo përgjegjës duhet ta ketë parasysh, që nëse do të ketë ndonjë ankesë ndaj tij nga dikush, ose ndonjë antar flet kundër tij përballë tij, ai duhet të ketë kuraje për ta dëgjuar atë. Përgjegjësit më së shumti duhet të kenë durimin. Dhe në vend që të kenë ndjenjë për të hakmarrë me atë i cili ankohet, më së pari duhet të analizojnë veten e tyre që kjo ankesë që po më vjen nga ky person, a është e vërtet apo nuk është e vërtet. Po ashtu, dua t'u them edhe antarëve të xhamatit që edhe ata ta ngrejnë nivelin e tyre të takvas, edhe ata e kanë porosinë që të bashkëpunojnë për mirësi dhe takva. Kur antarët e xhamatit do të kenë të lartë nivelin e mirësisë dhe të takvas, vetvetiu do të dalin në çdo kohë edhe përgjegjës të mirësisë dhe të takvas të një niveli të lartë. Andaj çdo kush duhet të bëjë analizën e tij se cili është niveli i mirësisë dhe i takvas së tij, dhe ai nëse përpiqet apo jo për ta ngritur këtë nivel. Çdo antar i xhamatit duhet ta përmbush përgjegjësinë e tij për sa i përket bindjes ndaj sistemit të xhamatit. Kjo është një përgjegjësi e madhe me të cilën është ngarkuar çdo antar i xhamatit. Pra, ju duhet të bindeni sistemit të xhamatit. Shembujt tuaj të bindjes nga njëra anë do t'ju forcojnë lidhjen tuaj me xhamatin, dhe nga ana tjetër, edhe pasardhësit tuaj do t'i mbajnë të lidhur me xhamatin. Pra, shembujt tuaj
do t'i mbajnë të lidhur me xhamatin edhe pasardhësit tuaj. E kur brezat, Hazuri thot, e kur brezat do të kenë të lartë nivelin e mirësisë dhe takvas, xhamati do të vijojë të gjej përgjegjës me mirësi dhe takva, po me nivele të larta. Porosin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam vendoseni edhe në zemrat tuaja, edhe në zemrat e fëmijëve tuaj, që në çdo rast ju duhet ta përmbushni detyrën tuaj. Cila është detyra juaj? Duhet t'i bindeni udhëheqësit dhe përgjegjësit edhe në kamje, edhe në skamje. Edhe kur të jeni të kënaqur, edhe kur nuk jeni të kënaqur. Edhe kur juve ju është bërë padrejtësi, edhe kur dikujt tjetër është dhënë përparësi. Edhe pse në xhamatin ton nuk kemi udhëheqës sikurse sistemet e botës, por me shpirt bindje duhet t'i bindeni sistemit të xhamatit. Edhe kur çështja është kundër nesh, edhe kur ajo është në mbështetjen tonë, ne duhet t'i bindemi sistemit të xhamatit dhe duhet të lutemi Zotit të Madhërisëm. Më pastaj, nëse dikush mendon se nuk u bë drejtësi dhe ai mendon se është e nevojshme që të ketë që duhet ta di kalifi i kohës, le ta vërë në dieni kalifin e kohës për situatën. Por në asnjë mënyrë nuk duhet të rebeloheni. Gjithmonë bëni lutje që ne sipas porosisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të gëzojmë edhe në botë edhe në besim përgjegjës të cilët na duan ne edhe ne t'i duam ata, të cilët luten për ne, të luten për ne edhe ne të lutemi për ta, dhe ne pastaj të bëhemi trashëgimtar të thënies Zotit që na ka treguar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në cilën ai Zoti thot që ata njerëz të cilët nga frika e madhështisë sime donin njëri tjetrin, ku janë sot, ata le të vinë edhe të qëndrojnë nën hijen time ditën kur nuk ka ndonjë hije tjetër përveç hijes së mëshirës sime. Tani kush nuk e do hijen e mëshirës së Zotit? Allahu bëft që ne ta përmbushim detyrën tonë për hir të Zotit dhe ne ta përmbushim detyrën e antarësimit në xhamatin e shërbëtorit të vërtetë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe pritshmëritë që ka pasur me Mesihun tulli sallallahu alaihi wasallam nga xhamati i tij. Ne Zoti na bëft ti përmbushim ato. Mesihun tulli sallallahu alaihi wasallam një herë në lidhje me ato tha që Zoti i Madhërisëm dëshiron që t'ju bëj një xhamat që ju të bëheni shembull për të gjithë botën për mirësinë dhe për sinqeritetin. Prandaj jini vigjilent dhe bëhuni në mënyrë të sinqert, të drejtë dhe të përulur. Në mbledhjet tuaja le të mos bëhen biseda përqeshse dhe nënçmuese, dhe ju të ecni me zemër të pastër dhe me përulësi të plot. Allahu bëf që ne të kalojmë jetën tonë në bazë të këtyre porosive dhe të hyjmë nën hijen e mëshirës së Zotit të Madhërisëm. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله.
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر